de cocrat mira, cocrat lira, cocra mea fat. Copedice bă, ce cana fat? Ce scopedice cana fat? Tă notă ne got cum n-ai tu nimeni ato a minciut. Bile, ia kemi shtu, ia kemi shtu ato, ato. Ia kemi shtu a fatin. Edhe shui se pas tani mishtere. Mishdita doktoresh. Pik se pari mirë mrama, edhe nuk jam doktoresh, për jam motër. Motër e kujna kjetë? Vlav jam flamuri! Motër është do pacienti shqiptar që është i sëmuer. Unë të në ki ka ke serioze në punën tuaj. Po, vëllahon e dënë të, kum pas kur gabimisht nuk kum full, edhe ojtë për shka e ardhë. Kun shto gjatë letë e parënë se maj vjetër. Po ty jam të thonë aqë! Muaq? Po? Ai kretë në katunin më thirin sa plinje, si me konë 25 djetë, ti mu më gjetë më më thonë. Breke, breke, sa e furto. Edhe ti baj 25 leka unë. Ja, është nuk ka nevoj me bëj 25. Ja, po, po, si shpo besen, që e 25 leka. Hip, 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 ati! He, he, qu, qu! As më nëshme bëj mos kleka? Si pra ta trenat e thmive që duhet një ashti 50 centë një hecin, he? O, që se më kallën drita se s'ka ke hejtë rante, bra. Haq! A për to gjapi doj 150 slika që tash të bërë? Uhu, se këna që parim 150 slika tash për dëjshë, a do haq kallëzëm për shka e ardhë? Për kukra, vishë të ndyri receptin. Qysh pse a ordinancë për i vëllat e kiqë aty a? Po. Një amin të cilin? Po, tjetër? Një vitamin C? Po, tjetër? Një ka... Po, falsë na... Ja, bëmenja kiqe, një ka kafetin e një pikë të humës. Tjetër? Edhe një sirëp të fëmijëve ta me lama, se më pëdu. Se a ki fmit vogën shpja? A jo, përpër në shaba palacin këtë ly me ta mikonve. E tjetër apo dan? Tjetër që edhe një recept tjetër të ndzire e kam që. Ha? Ndikun toj. Ha? E be? I kam unit ku. Ha? Në rrëshpa. Po tjetër? Nal? Që nal? Nalë se që e unë pëndzirë. E dhe shko nalë aman të kuftë, kallë dhëmë që është më përdurë. E, ta shtin e dhe mendjen. Që ta duhet para dite. Që ta mas dite. Që ta në gjys dite. Që ta kur të bjenë në gjëmë. Që ta për mas, që ta për para, që ta në ta, që ta kur të bjenë. Jo bre, që ta për para, që ta për mas, që ta kur t'bjen gjumë, që ta në gjys dite. A, ta, që ata është po, që ta në to, që ta kur t'bjen me flet, që ta për mas, që ta në gjumë, që në gjumë. O jo bre! Pa një shkruj pra më tërse mi pas dite kisha pi vet. Qërëz, një gomë, palacinga që poti kojke fort, po. I merë i qetë të për para, e ti mu shkokra frrrr. E ti pështjel fër, edhe hanë! Gja, thishmës më qështë. Ja, ja, thishmës nga bo. Tani, adin para të një dyten, e me eshtën edhe dyten atë, që ta sirupin që po ta kuaj ke fort. Ti lynë fort atë, vrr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 r
qire piken e hunve, e merë ato, tjetërën palacin, e te lynë me piken e hunve, ding, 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 e te pështjelë bër, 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 edhe të shtin hun. E me mu hargjit tani? Me të hargjit i blejo në aqë më stanin? Valla gru e mirë, këka e me për dykën, e me le dykën. Qa the? Ja, kur gjon kështë të thonë që shek jamni. Fejtja prej deqanit? Sa li saplinin nga lipioni, shpine kam të mërmulloki i lipionit. O, gjkej që të të bohen 15 euro. Qe hoqa, 10, edhe 5 drandafili fleta, të dua me zemër se jo me hajgare, sepse je strilëci deqanit.
mi me dëshirë. Edhe jesh na ti ban spirë, buh! Eja, po ushtrena i sajna, po pin proteina. Po ushtraj, dhe li, dhe bing, po ushtraj. Une, një asteke që skrit me hatomin, edhe po kujton ti që e traftaja. O, më sel, ha, kush, ha. Që, po kesh është me hatomin, a? A, hatomin, ma. Jo. Valar ma pruni zoti me qit dikon jashtë e gjithë mund të më qit mu.